Unë e donë ma shumë kështu në familie, ju tha që djalin e vogël është ajo pak bezdisë. Krejt i donë, realisht, me mu është më i lidhun, po që ajo që ka më bëm përshtypje, kemi një kolegë, punon me ne dhe punon në Gjermani, ta shka shku para 2-3 dite, përshëndesin doktor Fazlin. Përshëndesin. Edhe ato e donë shumë. Ka shku mu këthyre, apo ka shku për të mos u këthyer? Realisht, ai punon edhe me neve, punon edhe në Gjermani, ai e ka bënë që të gjende që është. Ai vazhdimisht kam i thonë, Ted, quhaj e një gulash, Ted, quhaj e një gulash. Që t'japim me hongër. Realisht, me to është shumë i lidhën, më përgjësi edhe me kolik tjerë, po me ato është shumë i lidhën.